shkoj të festonte me shoqet maturën ishullin grek humbjetën në aksident. Udhëtimin me grupin e miqve kishin organizuar ata me rastin e festës për diplomën e shkollës së mesme, mes moshatarve të saj të gjithë rreth moshës 18 vjeç. Charlotte Martinell ishte më e vogla, e vetmja nga shkolla e mesme Giordano Bruno, ndërsa miqtë e saj sapo i kishin dhënë lam të mirën shkollës së mesme për të përballur me pjesën tjetër të jetës. Charlotte nga ana tjetër kishte edhe një vit shkollë për të mbyllur, por atëherë kur pritej që jeta e saj të ishte më e gëzueshme. Kur duhet të mendonte për të ardhmen për universitetin dhe më pas, gjithë jetën e kishte përpara një aksident tragjik ndërpre udhëtimin e saj një herë për gjithmonë. Tet vajzat italiane u larguan të premten e kaluar nga aeroporti Fiumicino për në Greqi. Një javë pas pushimeve mes ëndrash, papritur një aksident tragjik, shëndrohet në maksin më të errët në jetën e tyre. Një javë kur vajzat shkuan në plazh, teksa dy net më parë prisnin lindjen e diellit në majtë të një shkëmbi, për mes fotove që publikuan Instagram, me të cilat të gjitha ndanin qastet e lumtura të tyre në rjetet sociale, ndodhja që ishte më të rënditësja. Ishin vëllëzuar, kënduar dhe ishin argëtuar në një klub të njohur në plazhin e Mykonos, dhe atje teksa po ktheheshin për të kaluar edhe ditën e tyre të fundit në ishull, nuk ishte e thënë që pushimet të mbylleshin ashtu si ato i kishin planifikuar. Nga atje, ato ishin nisur për në apartamentin që kishin marrë me qira, gati për të bërë çantat. Por në një nga kthesat e fundit të rrugës provinciale që përshkon ishullin, aksidenti i ka tretur ëndrën fatkeqësisht njërës prej vajzave, Charlotte's. 7 vajzat e tjera pasi u larguan nga qendra shëndetësore me disa lëndime përfunduan në hetimin e policisë greke, të cilat po përpiqen për të rivendosur dinamikën e saktë të aksidentit. Ndërkohë, mbrëmjen e djeshme të 7 vajzat u kthyen në Itali me një aeroplan. Ato janë në gjendje shoku, shumë të mërzitura dhe këtë mëngjes e kaluan pranë spitalit në Perugia ku mjekët po vlerësojnë gjendjen e tyre. Nga sa mësojmë, pas një hipoteze të parë, përveç ngjarjes tragjike, tani mund të hapet dhe një proces civil mbi vdekjen e Charlotte. Por nuk duhej të mbaronte kështu, nuk duhej të ishte kështu, me prindrit që i prisnin me lot në aeroport dhe një familje shkatruar për humbjen e parakoshme të vajzës së tyre.